Islami në përmjet haditheve, libri i gjasht, Musaj dhe Haruni, si që rëfehet në disa trasmetime, Musaj ditën kur foli me zotin e ti, mbi trup kishtë e të leshta, gjybet të lesht, një kësull të lesht në kokë dhe shalvare të leshta. Këpucët i kishte të bëra nga lkure e një gomarit në gordur. Musaj doli para faraonit dhe nisi fjallën e ti duke thënë, o faraon, vërtet unë jam i dërguar i zotit të bodve, dhe vazhdoj duke bërë të ditur se detyra e ti ishte të thoshte vetëm të vërtetën për Allahun. Zaten, a nuk ishte kjo detyra kryesore të gjithë pegamberve, edhe Allahu i lartë në ditën kër i dha detyra në pegamberike në tur, ja pati kujtuar musajt këto pika dhe i pati kërkuar që këto të vërteta të apërcilte edhe atyre që do të fliste. Vërtet, unë jam Allahu, s'ka zot tjetër përveç meje, prandaj vetëm mua më adhuro dhe falu për të më kujtuar mua. Ora e kja do të vi me siguri, por unë e mbaj të fshekht, që se cili të shpërblejet për atë që ka bërë, prandaj mos e lejo atë që nuk beson në të ditën e kja metit dhe që jepet pas epsheve të veta, të të nëzjerë nga rruga e drejtë, për ndryshe do të humbisje. Kto parime që vënë në dukje Allahu i Lartë presupozojnë farenimin e trilleve të egos, ndryshimin e botkuptimit të cecët që pranon vetëm jetën e kësaj bote dhe ngulitjen në vënë të këtij botkuptimit koncepteve të së vërtetës, të ligjit e të drejtësisë, si dhe hedhjen e çdo hapi me vetdijen e llogaridhënjes. Por a mund të mendohej që faraoni i cili vinte nga etër të cilët për shekuj me radhë që në mësuar të audhishnin botën e tyre me pretendime hynore, të pranon të të futej nënhyqmi në nënhyqmin e një Allahu të vërtet dhe të vetëm? A i me një herë ju këthy e musajt, e akuzoj si mos njohës dhe i sigurët se do të bënte të të dështon të të i kërkoj mrekulli për të provuar se me të vërtet ishte i dërguar i Allahut. Por Allahu i madhruar, e kishte përgatitur Musajnë për këtë kërkes. Musaj me njëheri të regoj mrekullin e dorës bardhë dhe të shkopit. E faraoni akuzoi si një magjistar shumë të ditur dhe se në përmjet magjist donë të të largon të popullin nga vendi i tyrë. Faraoni me propozim të këshiltarëve të ti, me qëllim që ti përgjigjej në të njëtën mënyrë Musajt, i thirit gjithë magjistarët e vandit, për dëshmuar se Musaj gënjente e vurjat në garë me magjistarët më të aftë që ishin në shërbim të ti, por rezultatit nuk doli si që priste faraoni. Shkopi i musajt i gëltit iluzionet e magjistarëve të cilët manipulonin vështrimet, fundi që i të mërshëm. Magjistarët e kuptuan se kjo akt nuk ishte magji, da i menjerë për dhe në seqde. I besuan zotit të botave, zotit musajt dhe të harunit, dhe faraoni u apregu të rthorazi këmbët dhe duart, e në fund i vari magjistarët të cilët i besuan Allahut, pa i marr leje atij. Tensioni që rritur. Ditët e mundimshme ndiqnin një njëra tjetrën. Faraoni përsëri ndërmori një valë dhune dhe torturash ndaj bijve të Izraelit. Përballë kësaj situate, Musa i qetësonte besimtarët dhe u thoshte: "Kërkojini ndihmën e Allahut dhe duroni, sepse toka është e Allahut. Ai ia la trashëgim atë kujt do i prej robërve të tij." fundi i lumtur u takon atyre që i friksohen Allahut. Ata janë koshin Musaj duke i thënë, ne vuonim para se të vijet ti dhe e ndepë po vuaj. Musaj u atërhiste vretjen në djekzve ti duke u thënë, ndoshta zoti juaj do të ashtu karmikun tuaj dhe do t'ju bëj sondimtar në tokë, për t'ju parë se si do t've proni. O populli im, nëse i besoni Allahut, mbështetoni të ka i, nëse jeni musliman. Nga në tjetër, Ja linte Allahut faraonin dhe ndjekësit e ti i pret cilve e kishte humbur shpresën se do t'i uvzoesh, zote yn, Ti i ke dhenë faraonit dhe parisë ti i stoli dhe pasurin i jetën e kësaj bote, por ata, o zote yn, i largoj njerëzit nga rruga jote, zote yn, Shkatëroj e pasurin e tyre dhe ngurëtso u a zemrët që t'mos besojnë deri sa t'ashojnë me sytë tyre dënimin e dhimshëm më në fund si ari që i pritur e erdi dhe Allahu u tha të tërguarve. Lutja e ju të dyve është pranuar, Qëndroni të dy në rrugën e drejtë dhe kurse si mos në një rrugën e të paditurve. Pëstaj musajt i, i dha këtë urdhër, Nisun natën me robrit e mi, Hapu atyre një rrugë të thatë në përdet dhe mos u frikso se do t'ju ari e ase do të mbyteni. Faraoni kur mori veshë se Musa i dhe bejt e Izraelit që njësur në mbrëmje, në agim u vunë në ndjekit të tyre. Ushtrije e faraonit e cila përparonte me shpetësi, pa kaluar shumë i arriti ata. Distanca me styre po zvoglojë me shpetësi. Në atë moment bejt e Izraelit, tuk e menduar se u kishte ardhur fundi, pan Musa i në për cilin menduan se që e mashtruar, dhe thanë, mjerë ne, në zunë por i dërguar i Allahut i beson të premtimit u nërë deri në fund, nda ju tha, jo, vërtet me mua është zoti im, a i do të më tregoj rrugën, dhe vërtet, durimi dhe besimi i ti nuk lihen pa shpërblim. Allahu i madhruar i thot Musait, bjeri detit me shkopin të por sa Musait i detit me shkop, parasyve të të Izraelit u shpalose dhe një mrekulit tjetër, Deti u nda më dysh në vendin ku i ra shkopi, dhe të dyja anët e ti u ngritën si kodra. Kështu u shfaq një rrugë e fatë, si që kishtë përmtuar Allahu. musaj dhe ndjekësit e ti hynë në rrugën e shpëtimit. Edhe faraoni dhe ushtrije e ti, pasi e ka përcyën hutin e parë, me shpetësit të madhe i ndoqen ata në atë rrugë, kur i fundit nga bejt e Izraelit hodhi hapi në bregun tjetër, Faraoni dhe ushtria e tij kishin arritur në mes të detit në këtë rrugë mrekullie. Pikërisht atëherë, deti që ishte ndarë me urdhër të Allahut, u kthye përsëri në gjendjen e mëparshme. Mizëria që vazhdonte për vitesh ndaj Musait dhe bijve të Izraelit mori fund me zvalve vigane të detit dhe kështu u mbyll kapitulli i faraonit. Por bijtë e Izraelit përsëri do të harronin krijuesin e madhërisëm, i cili i shpëtoi nga torturat e faraonit dhe u dhuroi begati të shumtë. Shenjat e para në këtë drejtim u vunën rre pa kohë pasi dolën nga deti. Gjatë rrugës ata pan disa njerëz të cilët ndërtonin idhuj për vete dhe i adhuronin ato. Kërkesa që populli i bëri Musait, duke i sikur para lajmëronte fillimin e një lufte shumë të ashpër për Musain, sepse bijtë Izraelit i than: O Musa, na bëj edhe neve një perëndisë si perëndit e tyre, Musa i e qërton popullin i për këtë kërkes dhe sërish u kujton se Allahu i madhruar është në bëgjith shka. Allahu i lartë kërkon nga njerëzit që ata ti respektojnë ligjit e shpalura prej di. A i eftoj Musa i në tur, ku do të audhëzonte për regullat që duen ndjekur në këtë rrugë dhe do t'ja tragon të parimet që do t'i sielin njeriut lumëturin e kësaj bote dhe të spërtejmes. Kuronis Musa i lavlanë ti, harunin, për të udhëhequr popullin. Musa i pati përvoja të jashtëzakonshme, të cilat i kanë përjetuar vetëm disa pejgamber, siç është biseduarit personalisht me Allahun. Edhe pse nuk ju pranua dëshira për të parë me sy Allahun, ati ju dhuruan plakat e teuratit të cilat përmbanin urdhra hynor, por ndërko, bitë e Izraelit të cilat ishin në uvheqen e Harunit, po derdhin një skulptur në formë vici të cilin do të mërnin për përëndi, kur musa ju këthyët e populli që të kumton të urdrat që kishte marë, do të përbali me një skenë të papritur, që e zëmëruar dhe dëshpëruar, sa shëmtuar jeni sijel pasi kjesime. A mos vali keni shpejtuar urdrin e zotit tuaj, pasta ju këthyët të vlajt të cilin e kishte lënë zëvëndës dhe i kërkojë lugari. Haruni i tha se a ishte i shte i pafajshëm dhe se populli e kishte konsideruar të dobet, dhe ishin gati ta vrisnin. Pastaj Musa i kërkoi mëshirën e Zotit. U lut dhe kërkoi falje për veten dhe vëllain e tij. Përpjekja e Musait me bijtë e Izraelit është një histori e gjatë plot me mësime të paharrueshme dhe skena domethënëse. Ai si i dërguar i Allahut Gjithë gjithë këti procesi u kujton të njerëzve parimet që regulojnë lidhjet me kryuesin e si madrishëm si dhe me njerëzit. Allahu i lartë Në tregon kuran se Musait i ka dhën nënta jetë, me përjeshtim të disave për e këtyra jetëve të cilat vlejnë vetëm për bitë e Izraelit, të gjitha gjenden edhe në mesajin edhe gjith pe i kamberve tjerë të dërguar nga Allahu. Kështu, shumë sheku i më vonë, e të cilat e pyetën se cilat ishin ato nënta jetë që i qenë dhenë Musait, i dërguari i Allahu të pa që qofën vitë, do të përgjigje se ato ishin, Mos i bashkë shëqëroni asgjë Allahut, mos vidhni, mos e mërni pa dretësi shpirtin që e ka ndaluar Allahut, mos e qoni njeri unë e pafajshëm para u për ekzekutim, mos u mërni me magji, mos e hani ka mos e akuzoni për i gruan e ndershme, mos i ktheni shpinën betejës në ditë luftë, gjithashtu, mos i shkelni regullat e sështunës që vlenë vetëm për ju e brendë, Musa i dhe ndihmësi i ti më i afert, Haruni, të cilët të rjetën e kaluan luft kundër i dhujtaris, femohimit dhe padritsis, në historinë e pejkamberve janë shënuar si miqtë të Allahu të cilët u përpoqen të uvzoni në shpëtim një popull që ishte në robri dhe të cilët mundimet më të mdha i përjetuan pikrish nga i pop. Musa i, duke qënë se thuaj se gjdo skene jetës ti i shplot me shembu i është një ndërshembujt më të shpesht të cilit i referohen edhe Allahu edhe i dërguar i fisnik, dhe kësisoj është pe kamberi që përmendet më shumë, si në kuran, ashtu edhe në hadith. A i është luftetari monoteizmit kulluar, i cili fliste me Allahun dhe në gjdo frumë marje e kujton të zotin e ti. Ibn Abasi trasmeton se i dërguar i Allahut, i cili e ka takuar musajnë në natën Israsë, e ka përshkruar kështu atë. Ibn Abbas i trasmeton se i dërguar i Allahut pa që e qofën bitë, i cili e ka takuar Musajnë në natën e Isras, e ka përshkruar kështu atë. Natën kur unë zora në udhtimin e Isras, takova Musajnë, të birin e Imranit, ishte i gjatë e zeshkanë, flokët i kishte këqurrejla, unë gjante njerëzve nga shenua, Njëherë herë zotri u ynë pe i kamberi pa që qofë mbi të duke kaluar në përluginën e erzakut, pa ti thënë, më duket si kure sho musajnë të këzbret nga mali duke bërë të lbije me zëtë lartë. Muslimanët janë ata të cilët më së shumti e kanë respektuar Musain për përpjekjen e tij në rrugën e monoteizmit, që ka zhvilluar kundër faraonit. Kur i dërguari i Allahut paqja qof mbi të, erdhin me dinë, Vuri dhe se e brend Agjeroni në ditën e ashurës. një dërguar i Allahut pa që e qovën bitë e i pyeti ata, që ditë është kjo që Agjeroni, ata ju përgjigjen, kjo është një ditë e madhe në të cilën Allahu e shpëtoj musajin dhe popullin e ti dhe e mbyti faraonin dhe popullin e ti. Musaj e Agjeroj këtë ditë për ta falenderuar Allahun, edhe ne prandaj Agjerojm. Pas kësaj përgjigje i dërguar i Allahut tha ne jemi më të denjë dhe më të afërt me Musain se çeni ju. Pastaj i dërguar pa i Allahut paqja e qof mbi të edhe vetë agjëroi në atë ditë, edhe shokët e tij i urdhëroi të agjëronin. Pejgamberi i Unit dashur në çdo rast ka vënë në dukje vlerësimin e tij për Musain dhe Harun, i dërguar i Allahut paqja e qof mbi të, i cili e caktoi si zëvendës të tij Aliun gjatë një marshimi që do të ndërmerte, kur vuri rese e i poqante për ta qëtësuar bëri një krasim me këta dy të nderuar. A të ditë, Aliut i tha, a do të më lësh mua me kratë dhe fëmijët. Pejkamberi pa që e qofën bitë të ju përgjigjë, a nuk dëshiron të jesh për mua si që ishte Haruni për musaj, naturisht me prieshtim të atributit si pejkamber. Musaj është edhe heroj i rëfimit shëmbullor që i drguar i pa që e qofën bitë të, pa dizgjedhur për të nxitur turpin. Pa dyshim, Musa ishte njëri i turpshu. I dërguar i Allahut, edhe për balë torturave që përjeton të nga populli i ti, e kujton të dhe o akujton të të tjerve Musa Në ditën e beteje së hunenit, kur pejkamberi pa që e qofë mbi të o informua se një person nga ensarë e akuzonte se kishte bërë padrecigjat në darjes presë luftës, i ndryshojnë gjyra fytyrës dhe vrejti Allahu e më shiroft musajn Ata e patën munduar më shumë Por a i pati duruar I dërguar i Allahut pa që e qofën bita Në hadithet të ndryshme fletë për popullin e musajt Për shembul, njëheru të regon shokve ti Se i është të reguar të upimi njërzve në pasë rinjalljes Mahësher dhe u thotë, Mu të reguan popullit Pash një pejkamber të kalonte me një person i cili i kishte besuar, një pejgamber me dy njerëz, një pejgamber tjetër me një grup, kurse një pejgamber ishte i vetëm. Pash një ersir që mbuloi horizontin dhe shpresova që ky të jetë populli im. U tha se ky është Musa i dhe populli ti. i tij. Kurse në një rast tjetër i dërguari i Allahut pa që qof mbi të thotë se pasi ti fryhet bririt për të fundit herë, i pari që do të angrej kokën do tjetë aji, edhe shton. Kur që të sho, Musa i që kapur pas arshit, fronit Allahut, nuk e di nëse kishtë qenë gjithmoni kapur, apo u kap pasi ju fry bririt. Me të gjitha këto karakteristika, Musa i dhe vla i ti haroni, janë dy herojnë të mëdhenjë të përpjekjes për të vërtetën dhe të drejtën, që vazhdon që prej krijimit të botës. Janë dy halka vlazërore të vargut pejgamerik, që ndrimi i tyre serios, fisnik dhe i duruëshëm për bal një fuqie si faraoni, një gjallat mirim, të gjitha simbolet për të cilat kanë luftuar kra për kra e sopë më sopë këta dy pejkamber që me gjithë se u trahtuan disa her nga populli i tyre, nuk rreshtën sëftuar i ata në fene Allahut, edhe nga përpjekja për të mbjell në zemra besimin në Allahun e vetëm e të pashoq, qoftë identikisht, qoftë në forma të ndryshme, janë të pranishëm edhe sot e kësaj dite. Prandaj ndaj Musaj dhe Haruni nuk duhen haruar duke ju lën historisë, por duhet të njihen dhe të mendohet të rrethë gjdo fazet të jetës tyre, si dhe të nziren mësime prej tyre.